Po, si ndodhin, a thuaj diçka për pare se të flasim edhe ne. Si ndodhin? Si ishte? Si? Si ndodhi lindja? Si ndodhi? Po. Parto unë, po vishnja, pas e nuk ishte më kohë, pas i doli të dhja, ishte pa urgjente, por ambulancë në telefon, erdhën, pritë të familjen, më ndihmuan, pasaj më dërguan në spital, bërë procedura, si që disin. Ekspertime, to, pastaj. Kush po të ndihmon aty? Kush po ndihmon? Me kë je aty që po të ndihmon? Mos e vrit mendjen, fol, bisedo lirshëm, mos e vrit mendjen fare, Kristina. Po na thuaj pak sa e vështirë ishte. Ishte e vështirë që të bëje një lindje në kushte shtëpie? Tani për mua ishte frikë, sepse kisha njëri afër. Pastaj erdhi mamit, më ndihmua. Ndoshta këtë pyetje po ta bën Flori se ke lindur edhe një fëmijë tjetër më përpara, cilin e ke lindur në spital. Ndryshimi mes të lindesh në shtëpi dhe të lindesh në spital, si ishte? Në spital është ndryshe si ke për një etapë, doktora etapë, dhe sa në shtëpi në bajtë në bujë i qi. Se, në shtëpi e. Fa, në kërshë shtëpi e. Kush ishte tjetër në shtëpi, vetëm ti isha? Jo, ishi familjarë, por së ato nuk ishë qa bëshin se ato të përkuan se pasaj e borë në ambulancën. Do me thënë, edhe familjarët u të rëmbën, prende ka qenë shumë rëndësishme që ekspertët vinin aty pra. Gjithë grupi urgjensës të ishte aty. Po, kusht ka qëndruar afër nga familjarët? Të gjithë. Bashorti, mamaja. Të ke pasur në shtëpi, se ne nuk e dim. Bashkëshorti, të gjithë. Edhe një mami që e kisha të jasë në shtëpis, e e më ndimovi,